Hej Shuttle Girls, mirë se erdhët në botën tonë magjike. Unë jam shumë e lumtur që po ndaj këtë aventurë. Dhe Naomi, faleminderit që jeni këtu me ne në videon tonë të parë. Kjo është vetëm fillimi i shumë aventurave të bukura që do të kalojmë së bashku. Në këtë kanal do të bëjmë Roblox, do të zbulojmë sekrete, kode të fshehta, mënyra për të fituar dhe shumë surpriza. Mos harroni, Shadow Girls nuk do zhduket kurrë. Ne gjithmonë argëtohemi, qeshim dhe përballemi me çdo sfidë së bashku. Po tani, jeni gati për një aventurë paksa të frikshme? Sepse sot do të hyjmë në botën e Peppa Pig horror në Roblox. A do t'ja dalim të shpëtojmë? Apo Peppa Pig do të na kap? Dëshironi të bëni pjesë e familjes tonë Shadow Girls? Mos harroni të bëni like, subscribe dhe të shtypni zilen. Shadow Girls, dhe të bëjmë magjia. Okej, tani ne do futemi në lojë. Do të luajmë Peppa Pig horror dhe loja sapo filloi dhe duket pak frikshme. Okej, ne tani sa u futëm në lojë dhe do të shikojmë se çfarë është kjo loja. Po nuk e kemi luajtur më parë këtë lojë, por ne me që se jemi Shadow Girls, e dim që do t'ja dalim me sukses. Atëherë ne do të vazhdojmë lojën. Çfarë do bëjmë tani? Tani do të read the note for your boss. Këtë letrën. Do të lexojmë këtë letrën nga bossi, nga shefi. Dhe thot, "Hello, Hello, new employee. The job is simple. Make sure to unload the food boxes into the freezer room and mop the floors. Also, the customer is always right." This job is already giving. Clock in. Çfarë është kjo? Ah. Oh, okay, sa po na erdhi një Karen. Sa po na erdhi një kliente me emrin Karen. It's your first day, whatever. Okay, këtë tani do usual se qa e ka këtë, do më thënë, që porosit gjithmonë, por nuk e di fare çfarë është. Që është ajo na pyeti a është hera e parë që juve punoni këtu? Edhe neve i tham po. Dhe kjo po na kërkon një dog. Edhe neve do i përgatitim hot dogun, po. Ok, do të bëj një hot dog për këtë klientën. Ok, do t'i bëjmë restock ushqimit. Sa të bëjmë të, do ju shikojmë kur t'i kemi përfunduar. Hot dog, ok. Tani do marrim hot dogun. Po qa është kjo mëj? Aha, po. Hot dog në aku. Keni parë? Shumë mirë. Neve vërtet jemi Shadow Girls, por nuk e dim shumë mirë sepse nuk e kemi luajtur më përpara, sepse na pëlqen që lojat t'i fillojmë bashkë, sepse Shadow Girls janë gjithmonë që i bëjnë me ju gjërat. Here you go, ma'am. That will be That one. will be one. Oh, two, One dude, mi lek. thing is the screenshot do përpiqem që të luajmë shumë lojra, por mendojmë se një lojë, do të thënë një video në javë, mendoj se është tepër mjaftueshëm për t'u hedhur. Por do të shohim nëse mund të postojmë edhe më shumë brenda një jave. Po patjetër. Por juve na lini në komente se çfarë loja do të bëjmë, për shembull Dress to Impress, që kemi një nga lojat më të bukura që kemi të dyja ne në Roblox. Por tani ne hapëm një account komplet tjetër me shumë pa, unë kam shumë pak followersa që do t'i krijoj me juve Shadow Girls. Dhe shpresoj. Shpresoj. Ok, tani kemi këtë klientin që po na vjen. Ok, Ky do një burger. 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 Unë po shikoj gjë horror dhe unë vdes për gjërat lojat horror dhe besoj se këtu në kanalin ton do shikoni dhe shumë video horror. Naomit nuk i pëlqejnë kaq shumë, duket vetëm do që mos të lodhet, të luajë një lojë të thjeshtë. Po. Naomi është shumë lazamalle, Naomi. Ok, dash burgerin këtit. Po, i morëm lekt. Ok. Atëherë tani duhet të pastrojmë dyshemen. Mop the floor. Ku është ai O ta miki? pastroj unë? O ta pastroj unë e Mel, me që se ti bëre Se të Ja ndryshoj. shikojmë se sa shoqe e mirë është Naomi. Tani do bëjmë të gjën clock out. Qa? Po ku do ikim? Ja, Ku do këtu. ikim? Nuk e di Do e fare. nga Nuk e di po. Ku do shkojmë, ku do shkojmë, tani mendoj se fillon pjesa horror. Besoj dhe unë. Për informacion jemi tre motra, po jemi tre motra, por akauntin më së shumti do ta kemi ne të dyja, motra tjetër do na bashkohet ndonjëherë. Dhe për të treguar fytyrën mund ta bëjmë ndonjëherë në jo tani, sepse nuk besoj se është koha e duhur për ta bërë. Okej, tani një voj. Okej, prit të bëj këtë gjë. Në të njëjtin vend. Ça? Në të njëjtin vend nuk jemi. Nuk e di fare. Po. Okej. Po na erdhi një vajzë e çuditshme. Asian lady. Fsheu, Okej, ky tani do frozen fries. Okej, tani do e fut këtu. Okej, këto janë patatet për t'ja dhën. E do apo e shiqyr? Më thu, atëherë po ju bëjmë dhe një kështu, si thuhet, room tour? Si? Room tour, kështu që tregon shtëpinë. Do i tregojmë një tour për këtë vendin këtu, sepse besoj dhe diçka interesante. Okej. Po pra. Bëje ti se unë Blum, ti miru me klientët dhe unë do iki domethënë të bërë tour. What, guys, sapo na erdhi Peppa Pigu? Oh, hi. Qa rrorë, qa Can I get you anything? Burger. Okej, këtë do një frozen burger. Më duhet se do na Unë do ta vras këtë derkut. Oink, oink! Se kuptoj pse ushqimet janë bërë në një formë akulli. Gjithsesi, po japim derkuces Peppa. Okej, e hap. Shikoj. Okej. Ja dham burgerin Pepës. Se ku nuk e di ka kthyer kokën, sikur do na bëj jump scare. Kthyer kokën. Fsheu, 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 hajde këtu fsheu, shpejt. U thash, ku je, ku je, ku je, ku je? Fsheu të them, oj, fsheu. Hajde ka dhoma, hajde dhoma, hajde dhoma. Did she, nuk pagoj. Ua, nuk pagoj. Unë them që në episodin tjetër të luajmë atë lojën që hajde, hajde, se si është ajo, në Hajde horror. në sik. Jo, jo, që është ose fshihu ose Më këndritat. Do të Loj çfarë do të bëjmë tani? Fix the power outage. Okej, ku janë këto tani? U, janë jashtë. Po ku jashtë? Okej, Blum po është duke e hapur dritat. Doli Peppa! O, Zot. Të doli ti? Po. Hapa derën, hapa derën. Okej. Okej, guys, sa Për na doli muzikë. Peppa dhe na bëri jump scare, por okej, tani do t'i flasim ti. Shikoj unë. Blue. Shikoja se kur kanë kamera. Okej, tani ky bën një burger. O vlla, s'është shumë horror. Po pra, këta të tërë burger duan të bëni më mirë shawarma chaos. Po, më duket kemi dhe kamera, po, u, ja ku e ka. Okej, tani Po, dhe kush e di burgerin. ta shkruajtur në komente. Okej, me një histori të vet. Okej, na dha Ku dhe je? lekët. Ah, ku je? Dhe tani, guys, nuk e di por çfarë do ndodhi. Okej, këtu na u ndërpre zëri dhe videoja, po. Gjithashtu, por si përfundim ne humbëm, por do bëjmë edhe part 2. Do mundohemi ta, domethënë, të fitojmë dhe mund ta shikoni videon, pjesën që do ndodhi nëse doni. Hope you enjoy.